Në fakt nuk kam shënuar, por e mbaj mend një vajzë që më shkruan, edhe besimtare muslimane. Në fakt, shpandi që ishte në ankth, kishte probleme në familje të tjera dhe ishte shtuar një problem ku kishte pyetur një psikolog në Instagram, thoshte ajo, për në lidhje me anktin. Dhe pasi ishte prezantuar, i kishte thënë që shkruante edhe poezi dhe psikologu kishte thënë direkt që hiq dorë nga poezit, se ndryshe nuk do shërohesh, domethënë diçka e tillë. Tani, çfarë kisha për t'i thënë vajzës, ja kam shkruar dhe kam inkurajuar, duke një vajzë e çiltër. Dhe po çfarë do të shtohem tepër për ju, miq që ndiqni, kujdes me këtë këshillojeni. Kujdes me këtë këshillojeni sepse njerëzit janë mëkatarë në përgjithësisht dhe shumë njerëz për të fryrat e egon e tyre japin dhe këshilla vend e pa vend, dhe flasin vend e pa vend, shkelë shko dhe nuk i marrin parasysh pasojat. Se çfarë barrësh nga argument tjetrit, çfarë rëndesash, çfarë gjendje emocionale i shkaktojnë, çfarë përkeqësimesh, pra nuk i marrin parasysh. Kështu që keni kujdes dhe jo më kot Zoti Jezu Krisht thotë që ditën e gjykimit do jep një llogari për çdo fjalë të kotë që keni thënë. Dhe këtë nuk e them për të gjykuar psikologun, ai ka punën e tij, nuk kam gjë me të. Po kujdes kujt i kërkoni këshilla. Unë vajzës i ndava që nuk është poezia problemi. Nëse ju shkruani poezi, është një talent që u ka dhënë Zoti. Dhe në fakt dhe shkrimet e shenjta që ne kemi sot në Bibël, quhet Bibël sepse janë librat e shenjtë, pra bibliotek, nga fjala bibliotek. Por në Bibël ka ligjin, ka historinë, ka ungjillin për lajmin e mirë, ka letrat e apostujve, por ka dhe poezi. Pra këngët e Salomonit janë poezi, për shembull. Psalmet janë poezi. Disa nga fjalët e urta kanë kujtacion poetik. Kështu që një njeri thot lëre poezin. Dhe si thuash, lëri talentet që ka dhënë Zoti, lëri dhuntit. Nuk kupton dhe do shërohesh. Kështu që keni kujdes sepse jetojmë në disa kora, sidomos me teknologjinë e informacionit që gjithë kanë zë tani. Dhe lloji njerëzish, ata mund të jenë vetë të çmendur. Po flas shumë hapur si vllai, si vllai motrës. Mund të jenë njerëz dashakçinj. Mund të jenë njerëz me probleme, mund të jenë pervers, mendjeprishur. Pra kujdes me kë këshilloni. Dhe mos shikoni reklamat si dalin në fotografi, si buzëqeshin e më thash. Keni shumë kujdes. Populli në thotë mos shiko vunën, shikoj punën. Në Bibla vjen dhe kjo, Perëndia shikon zemrën. Ku mund t'i gjeni këshillat? Unë gjithmonë ju këshilloj. Kërkoni një kish. Kërkoni një kish, këshilloni me pastorin e kishës. Nëse jeni në traditë tjetër, katolike, ortodokse, njësoj, mjafton t'i gjeni një kish. Filloni studimin e Biblës. Lutuni Zotit dhe do keni këshillat më të mira nga Zoti. Dhe Zoti do ju flasë në zemër, do ju flasë nëpërmjet njerëzve, po Zoti flet në kish, nuk flet në Instagram. Tani mund të flasin në Instagram nëse ka krishterat, dhe unë vetë për ca kohë kam përdorur Instagramin. Dhe Zoti e ka bekuar dhe ka përdorur për inkurajim. Por gjeni njerëz që kanë zemër për Zotin dhe aty merrni këshilla. Duke thënë këtë, unë ju jap bekimet e Zotit dhe ju nxjerr inkurajim të më shkruani sërish, nëse do keni pyetje qoftë për to që diskutuam, qoftë për gjëra të tjera, qoftë për teologjinë kristiane, për jetën e krishtere, për çdo gjë tjetër. Sa të gjej mundësi, do ju përgjigjem dhe shpresoj që deri atëherë të jeni mirë dhe Zoti t'ju bekojë. Faleminderit.